Kemi kaluar në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë aktualitetin politik duke u fokusuar tek çështjet e sigurisë. Kam dëftuar në studio deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili falenderoj për prezencën. Faleminderit Dio Kristi. Presidenti Meta refuzoi ditën e sotme një kërkesë që ishte firmosur nga ju dhe 6 deputetë të tjerë të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për integrim për të bërë publik një raport mbi mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pse është kaq e rëndësishme të publikohen të dhënat e asaj mbledhje? Kjo ka pasur mbledhja e sigurisë, mbledhja e Këshillit të Sigurisë si rregull themi përfshirë edhe mbledhjen që ne kërkonim të deklasifikoj apo të bëhet ditur për publikun, janë mbledhje që zhvillohen apo çfarë diskutohet aty janë sekrete dhe ruhen me ligj. Dhe kjo nuk është sekret, edhe nuk është se na ka thënë një sekret sot presidenti i Republikës. Ne kërkuam për shkak të disa ngjarjeve të ndodhura në Shqipëri, përfshirjen e ministrit të brendshëm në të akuzuar nga partnerët apo të kapur nga partnerët ndërkombëtar, por edhe të akuzuar zyrtarisht nga prokuroria, e cila është vetëm institucion në Republikën e Shqipërisë që përfaqëson akuzën në emër të shtetit në gjykat, përfshir një ngjarje tjetër me rëndësi në vend të dorëçen apo raportimin për dorëçen e kryetarit të shërbimit informativ shtetror, që me shumë gjasa lidhet edhe me situatën e raportuar të kanabisit dhe kanabizimin në vendet, ne kërkuam që të bëj publike dhe të zbardhej mbledhja e Këshillit të Sigurisë, sepse sipas informacioneve tona, edhe publike, po kërkua edhe nga ish-presidenti, që ka qenë drejtuesi i asaj mbledhje, që të bëhen të dhëna pasi ka interes për publikun, por edhe do të zbardhej një pjesë të rëndësishme të arsyeve sepse ndodhet sot në këtë gjendje Shqipëria me kanabizim plot me një ministër, ministrin e brendshëm, superministrin e qeverisë, të dy qeverive, Rama 1 dhe Rama 2, nëse doni të akuzuar drejt për drejt për një akuzë shumë të rëndë që është pjesëmarrja në grup strukturuar kriminal përveç korrupsionit pasiv. A do të cilte ndryshime në situatën aktuale publikimi i dhënave të kësaj mbledhje? Po pa diskutim, ne jemi në një situatë sot kur nuk dihet plotësisht. Ne kemi të dhëna dhe kemi denoncuar një pjesë të madhe të qeveritarëve të përfshirë, kryetar bashkie, deputet Partisë Socialiste apo ministra të Partisë Socialiste, të përfshirë në vendosjen e gjithë infrastrukturës shtetërore në shërbim të drogës. Ka ndodhur këtu që janë fikur radarët, është përdorur hapësira ajrore, detare, aerodromet e ushtrisë, është bërë pistë droge në Shqipëri, kilometra tërë, shumë afër aeroportit, të themi, të Rinasit, etj. Jemi në këtë situatë ku ne nuk e dim se cilët persona e ushtrojnë, dhe të gjitha dhënat e ushtrojnë veprimtarinë, të gjitha dyshimet e arsyeshme të çojnë që në krye të kësaj veprimtarie është kryeministri dhe është i dyshuar kryeministri, sepse nuk mundet që një ministër, pavarësisht se ministër me fuqi politike, siç ishte i akuzuari Sajmir Tahiri, personin në tim Sajmir Tahiri, nuk mund të bënte dot lidhjen dhe të influenconte dhe te Ministria e Brendshme dhe te Ministria e Mbrojtjes dhe te ministrit tjera të linjës. Për këtë arsye ne kemi kërkuar të zbardhet, sepse të dhënat tona janë që shishi, janë edhe publike një pjesë të madhe, po citoj ato që janë publike, Shërbimi Informativ Shtetëror ka denoncuar gjatë dhe ka pasur raporte të plota për kanabizimin e vendet dhe ka pasur zero ndryrje nga ana e policisë. Këto mendonim dhe mendojmë po njësoj që do të shërbenim publikut për të shkuar, cila ka këtu ka dy përplasje tani për të qenë njërë sekreti shtetëror dhe ruajtje sekretit deri në një moment të caktuar, siç e parashikon ligji, dhe pjesa tjetër është interesi publik, por edhe shpëtimi i shtetit, se këtu shteti po merret, është marr peng nga krimi, por nuk po dihet se deri në çfarë niveli shkon. Kështu që për këtë arsye ne mendonim dhe mendoj edhe sot, pavarësisht se presidenti ka vepruar ndryshe, që zbardhja e proces verbalit, themi, apo zbardhja e debateve dhe e të gjithë folsave në atë mbledhje do t'i shërbente publikut, por në tërsi Shqipëris për të kuptuar se qëfar pëndoth dhe cilat janë hapat që duhet të ndërmarim për ta përmirësuar. Njëri hap pu ndalua nga kryeministri që ishte arrestimi i Sajmir Tahirit, kërkes nga prokuroria, cilë mund të shkonte edhe drejt dëtimeve dhe mund të shkonte në drejt e Edi Rama si personin në tim. Ndërko, nga presioni opozitës ose jo, këtë s'mund të themi, por qeveria duket se ka filluar të lëviz. Marë parasysh afrimin e ekspertëve ndërkombëtar nga fushat e hetimit dhe të agjensive lizbatuese nga FBI-a dhe nga Gjermania, a është kjo një garanci më tepër për opozitën prania ekspertëve të huaj pranë autoriteteve shqiptare?
Përveç lëvizjeve të opozitës, ne kemi 4 vjetë e kusur që denoncojmë, dhe, po më duket më shumë si një imponim që po e bëhet kryeministrit, apo të themi zërimi kryeministrit, pa besueshmëri e kryeministrit nga partnerët ndërkombëtar, duke i sjell disa mekanizma garancie, unë besoj që do duhen shumë se sa aq, për të monitoruar, sepse këtë kanë drejt, edhe përveç trajnimit edhe hapësirave të tjera, po për të monitoruar gjithë situatën në Shqipëri dhe gjithë përfshirje në strukturave shtetërore, në kanabis, në trafik droge, në trafiqe të ndryshme. Kështu që nuk besoj se është për shkak të qeverisë, po është më shumë për shkak të shqetësimit ndërkombëtar, por edhe për shkak të meritës, duhet të thënë, të opozitës e cila për 4 vite me radhë ka denoncuar një situatë që në fillim dukej sikur ishin të pabesueshme. Ndërkohë, raporti Guardia di Financias tregoi të paktën për një ulje drastike të shifrave të kultivimit, se cila palë ka bërë interpretimet e saj për këto shifra, por sipas ju çfarë ka ndodhur? Pasi ishte një ulje drastike nga 200 ca hektar në një shifër që skalonte 10-ën. Shiko, ka një për ta seruar për publikun. Guardia di Financias bën kontrollin për një pjesë territorit, në cilën të themi pjesa më problematike e cila i paraqitet nga policia e shtetit. Dhe për një pjesë të territorit, në 2016, kur ministri ish ministri Tahiri, kryeministri ishte po Edi Rama, që është sot, kishte më shumë se 2084, në mos gaboj, parcelat mbjella, vetëm për një pjesë territorit. Imagjinoni çfarë ka ndodhur në gjithë Shqipërinë. Në vitin 2017, këtë vit, ka pasur më pak parcela, dhe kjo, pa diskutim që është e logjikshme, pse? Ne kemi qenë protest, opozita ka qenë protest, qytetarët kanë qenë protest. Qeveria nuk ka qenë e sigurt, apo ka qenë e lukundur nëse do të ishte apo jo, dhe kjo reflektohet drejt për drejt. Tek ajo, argumenti që ne themi prej kohësh që qeveria dhe krimi janë të lidhura. Krimi ka parë që qeveria është në risk dhe e ka ndaluar veprimtarinë e vet. Përveç kësaj ish ministri, është rrëzuar dhe ka ardhur një ministër i ri, ministri teknik i Partisë Demokratike, që ka e ka trembur disa fish krimin, apo jo, dhe pastaj ka ardhur situata kur ka ardhur qeveria e re dhe ka filluar përsëri veprimtaria kriminale, dhe po ta shikoni nga momenti, nga fundi i qeshorit, nga korriku, kur të themi e ka marrë votën, duke intimiduar e kërcënuar zgjedhësit, por e ka marrë votën Partia Socialiste, deri më sot ka tonelada me drogë të kapur në Itali, në Greqi, edhe në Shqipëri sipas policisë, por pavarësisht 43 tonëve të kapura nga raportet e policisë, nuk ka asnjë grup të strukturuar kriminal të arrestuar apo asnjë person që merret me organizimin e trafikut dhe është, të themi, kryesor. Janë arrestuar vetëm shofer apo mbjellës apo krastitës apo shpërndarës të kësaj, por nuk kemi parë rastet e atyre që janë koka dhe krimit. Në qartë. Denoncuat pak ditë më parë nga komisionet një farë kërcënimi, nëse mund të quaj, nga dy deputet Partisë Socialiste, Pavlin Stërka dhe Pieri Ndreu. Çfarë ndodhi konkretisht? Shë, ishte një agresion ku a tentohet... A ndihet të intimiduar në ushtrimin e detyrësuaj? Fare, nuk i llogaris fare, si kështu. Kam kaluar fazën ku dil një nga lagja ime, po dal një nga lagja jote që 13 vjeç. Aty jemi për forcë argumenti edhe për diskutuar me njëri tjetrin. Për më tepër që e kam thënë e them prapë që unë nuk kam pasur frikë kam hyrë në parcela me kanabis, as për punëdhënësit e këtyre, edhe as për kryeministrin, jo më për njerëz cilët përfaqësojnë atë që përfaqësojnë, por duke qenë se janë deputet kuvendit të Shqipërisë, një nga deputetët që ju përmendët, përdori një agresion i cili është i përsëritur, se ka ndodhur me deputet tjerë, dhe duhej bërë publik për të vërtetuar edhe njërë tjetër, këtë që themi ne që në teren, aty ku nuk ka njerëz fare, ku nuk ka as kamerë, as mundësi njerëzit, janë edhe të varfër, janë edhe të pamundur, qa mund të bëjë një deputet i cili guxon dhe i shkon mendja në mes të gjitha kamerave, në mes të Shqipërisë, në mes të parlamentit, institucionit më të rëndësishëm, të dëntoj të kërcënoj. Tregon që bandit me pushtet disa, si ky, dhe disa tjerë pa pushtet, por me pa pushtet të themi politik të dukshëm, por me pushtet politik të dhe nga qeveria dhe nga kryeministri Rama, përdorin çdo lloj metode për të qëndruar në pushtet. Në parlament, secili nga deputetët, të gjithë ne që paguemi nga taksat e qytetarëve, jemi për argument, ne japim fakte, ata japim fakte, dhe të përballemi si të përmirësojmë shumë cilësinë e jetës qytetarëve.
Nëse merremi edhe e përqendrojmë vëmendjen që çfarë i thash personalisht, çfarë më than personalisht, atëherë nuk është se ku vendalim në ring, boksi, na shohin njerëz dhe po na shohin për sport, nuk na shohin luajmë me jetën e qytetarëve. Ndërkohë, ambasadori amerikan Donald Liu bëri buj pak ditë më parë kur përmendi në mënyrë direkte katër politikanë të Partisë Socialiste të prekur nga ligji për dekriminalizim. Megjithatë, një fjali më pas, ai tha se lidhja e krimit me politikën është i problemit të gjitha partive. A ka Partia Demokratike probleme të kësaj natyre dhe apo luftohen ato? Shiko, pa diskutim që krimi tenton që të debërtojë në të gjitha krahat e politikës, kërkon të debërtojë si një mundësi për të influencuar për aktivitetin e vetë kriminal për të mos u goditur nga politika apo nga institucionet. Ka ndodhur edhe në vendin, ne nuk kemi vendi parë që krimi, edhe në Shqipëri ka ndodhur dhe më përpara, që krimi ka tentuar të korruptoj politikan, apo të korruptoj gjyqtar, apo të korruptoj persona me influencë politike. Por asnjëherë nuk ka ndodhur në Shqipëri që mënyrë të drejtë për drejtë kriminal të përfshihen në institucionin parlament, kryetar bashkishe etj. Partia Demokratike ka ngritur një komision dhe nuk ka pasur rastat të tilla, por në ato emrat që ju përmendni, njëri nga emrat ka qenë i Partisë Demokratike. Ka qenë kandidati i Partisë Demokratike për bashkinë e Kulçyrës dhe sapo është marrë informacioni në DNA-n time nga partnerët, është rrequr dhe ne nuk kemi pasur kandidat në bashkinë e Kulçyrës. Ky ka qenë modeli që ka dhënë Partia Demokratike dhe Basha. Dhe modeli tjetër ka qenë Edi Rama, i cili dhe sot ka 5 kryetar bashkie, të cilët jo vetëm janë të akuzuar për lidhje me krimin, por kanë edhe vendime në vendet të Bashkimit Evropian për dënim dhe i kanë mbrojtur. Disa i kanë mbrojtur me vendim KQZ-je para disa muajsh dhe disa të tjerë i ka dhe rri gjithkohon, siç është lidhjet që përfliten me atë të Elbasanit apo banditizmi i këtij të Durrësit etj. Që janë qytete të mëdha të rëndësishme që kanë jo vetëm peshë, të themi në Shqipëri, por edhe pesha atyre në Partinë Socialiste dhe në mbajtjen e Ramës, kryetari i partisë është shumë e madhe. Ndërkohë, në debatin e fundit në parlament, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tavlan Balli, akuzoi se po mbroni politikisht kryetarin e bashkisë Mallakastrës. Si është e vërteta e këtij rasti? Shiko, në DNA-n time, unë di që të gjitha rastet që kanë probleme me procesin, për të flasim në parim, të dekriminalizimit, verifikohen nga prokuroria, i çohet KQZ-s edhe KQZ-ja merr vendim. Nuk ndodh që Tavlan Balla apo kushdo përfaqësuesi i një partie çon një kërkesë se i teket për dikë dhe KQZ-ja merr vendim. Ka pasur një vendimmarrje nga KQZ-ja para disa muajsh, të cilën ne kemi kundërshtuar për disa kryetar bashkish. Prokuroria, nëse ju kujtohet, por e kujtojmë për publikun, ka kërkuar heqjen e mandatit për disa kryetar bashkish të Partisë Socialiste. Dhe KQZ-ja me vendim arbitrar ka vendosur që këta të rrinë detyrë. Dhe ka akuza, ne nuk po akuzojmë për dikë që në mungesë, siç është rasti kryetarit të bashkisë së Mallakastrës, është gjykuar aty dhe nuk janë parë këto element. Ça mund të them unë tani kur bëjnë si parimor të mdhënë këta dhe thonë që po tip se pse po i kërkojnë dikujt për fjalë fyse, ndërkohë që kryetari i bashkisë Divjakës fjalë vjen, është i akuzuar, e dini për çfarë? Për trafik prostitucioni. E dini për çfarë është i akuzuar kryetari i bashkisë Krujës? Për trafik ndërkombëtar dhe për organizim grupit strukturuar kriminal. E dini për çfarë është i akuzuar? Duhet të jetë më ashpër ligji për dekriminalizim. Po pa diskutim, jo vetëm që duhet të jetë më ashpër, po sot po i kërkohet edhe shumë mirë që po i kërkohet që vetingu i gjyqtarëve dhe i prokurorëve për një foto me një person të inkriminuar të përjashton nga sistemi. Pa diskutim që duhet kthehet për politikanët, çduan këta politikanë, cilët do qofshin, të cilit do krahu politik qofshin, që rrinë nga mëngjesin darkë, që flasin nga 200 herë në telefon, janë tabulatet që flasin, që rrinë edhe kanë biznese të përbashkëta me këta, çfarë lidh me krimin, a kanë kapacitet intelektual njësoj, a kanë biznese. Duhet parë dhe vetingu duhet që të bëhet edhe për politikën, po njësoj dhe shumë e rëndësishme. Ne kemi bërë këtë betejë prej 4 vite e më shumë. Nuk ka qenë fillim një betejë e cila duke se do sillte, duhet thënë që është një betejë që sjell përfitime elektorale, sepse kjo është betejë parimore e cila do kohë që të ngulitet tek qytetarët, por njëherë mirë në këtë vend duhet marrë fund betejë që disa gango apo disa bandit mundin cilindo
profesor, cili ndonjëri të nderuar, cili ndonjëri që e ka ndërtuar jetën e vet me shpatullat e veta dhe me reputacion, dhe bëjnë pis, se këta kanë edhe mundësi për të bërë pis, edhe duke financuar në për portalet pista, edhe duke influencuar në bërzon për të bërë pis me lloj-lloj marifeti njerëz që duan të përfshihen politik dhe e mbajnë peng siç e mban Edi Rama. Ndërkohë, një pikpyetje tjetër e madhe është aksioni opozitar. Keni thënë se do të përshkallëzohet brenda kornizave demokratike. Çfarë do të ndodhë konkretisht? Ne jemi duke përshkallëzuar aksionin. Kemi kërkuar dhe kemi bërë një kërkesë. Si fillim kemi kryetari i Partisë Demokratike ka bërë thirrje për bashkimin e gjithë faktorëve opozitar dhe shoqëror në luftën kundër krimit dhe kemi një unifikim tashmë të gjithë faktorëve opozitar, përfshirë dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe partitë tjera që nuk kanë qenë me Partinë Demokratike. Jemi duke vazhduar rapat dhe kemi kërkuar një qeveri antimafia, e cila do të bëjë shkëputje në lidhjeve të politikës me krimin dhe do të përgatisë një reformë zgjedhore të plotë që të bëjë të mundur që qytetarët të votojnë në mënyrë të lirë, të pandikuar dhe ndershëm, siç e parashikon kushtetuta, dhe jemi duke vazhduar e përshkallëzuar aksionin ton politik. Sot diskutimi nuk është nëse do të shkohet në protesta apo jo, sot diskutimi është deri duhet i lihet kohë hetimit dhe duhet të hapi rrugën, dhe do të hapi rrugën edhe parlamenti që të gjithë këta zyrtarë të korruptuar, mbase për të hapur hetimin të Ramës në fund, duhet të shkojnë para drejtësisë. Nëse nuk do të ketë reagim, pa diskutim që ne do të shkojmë drejt çdo forme demokratike që parashikon kur nuk ke asnjë mundësi dhe tentohet të vendosen tirani. Kur tentohen të vendosen tirani, qoftë banditeske, qoftë të themi ilegale, atëre populli sovrani ka drejtën e vet të marrë fatet në dorë. Ndërkohë, shkurtimisht do të lutesha bashkëpunimi me LSI-n, ka qenë i frytshëm deri në këtë moment, ka qenë pozitiv? Besoj që bashkëpunimi me Lëvizjen Socialiste për Integrim deri në këto momente është vetëm për një pjesë të rëndësishme që është lufta kundër krimit. Lëvizja Socialiste për Integrim në këtë dimension e ka treguar të themi dhe e ka bërë betejën e vet, një nga ish ministrat e saj, ish ministri i drejtësisë, është shkarkuar për shkak se denoncoi kanabisin. Pjesa tjetër në këndvështrimin tim personal është që Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të tregojë veten që është një forcë politike opozitare dhe që ka seriozisht opozitarizmin duke dalë në opozitë në çdo institucion të këtij vendi, përfshir bashki, përfshir institucione për të dalë përballë Ramës, sepse edhe kryetarët e bashkive apo të gjithë njerëzit lokal, zonal etj etj i shërbejnë në fund Edi Ramës dhe kriminalizimit të gjithë shoqërisë. Qartë. Saliani, t'falenderoj edhe një herë për këtë intervistë.